Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ju duhet vetëm një limon dhe kuroni dhimbjet e gjurit në korë e kord. Një piesë e madhe e njërës dhe anë e botës vuajnë nga dhimbjet e gjurit. Pavarësisht moshës që kanë, artriti, lëndimet të ndryshme dhe të papritura, të gjithë janë faktor për dhimbe të shkaktuarë në gjunjë. Sti qoftë për eliminimin e këtyre dhimbjeve, të cilat shpesh herë din të jenë të të mërshme, mund të apërdoni këtë ilaqë natural që i shëron këto dhimbje me një herë. Për bërstit janë një apo dy limon, vaj susami, vetëm prisni limonët në pjesë të vogla dhe me një leckë pambuku, lit limonët në të, pas kësaj zhytën i leckën e pambukut në vaj të zetë Susami. Leckën e vendosni në zonën e caktuar dhe e linja shtu për 5 dhe në 10 minuta. Siguroni që procedurën të përsëris një dyherë në ditë dhe i sa dhimbja të largohet kretësisht, por para prakisht është mirë dhe rekomandueshme të konsultoni edhe me doktorin. Nëjet më të rëndësishme në tërë trupin ton janë gjunjët, me qënës të nëndimojnë në lëvizje. Gjithashtu gjunjët janë të e për të rëndësishëm dhe vendimtar për drejtim, ullje dhe lëvizje të tjera që performojnë qdo dit. Inflamacioni këtyre nëjeve mund të silë vërshtirësi dhe të zvogëloj lëvizhëmërin ton. Në rast të inflamacioni duhet të veproni shpejt sepse kjo është mënyra e vetme për të shmangur dëmet që mund të stilin të gjunjët tanë, këtu do të mësoni për një ilaq natural shumë të rëndëstishëm, i cili është në gjëndje të qëtësoj dhimbje në gjunjë për disa minuta, por jeni të vëmënqëm sepse dhimbja në gjunjë mund të shkaktojnë nga mbi pesha, lëndimet, për e të pruara, fizike dhe artriti. Hidhini një sy kësaj recete për bërësit janë një e verdë veze, dy luk krip, fashë elastike, udhëzimet, dhe rihni të verdhën e vezës dhe përzinja të me krip. Si ta përdorni, aplikoni disa nga përzirjet me pambuk dhe vendosteni direkt në bijgju, si dhe përdorni fashë elastike për ta izoluar atë. Pambuku duhet të qëndroj në zonë për dy orë për veprimë, ju duhet të kryeni këtë praktik me fasha 4 herë në dit. A keni dhimbje gjuri, këtu dhe të gjeni disa produkte naturale të cilat do të largojnë dhimbjen dhimbje në me një herë. Vaj i kokosit Vaj i kokosit ka veti të shumë të anti-inflamatore të cilat ndimojnë për të trajtuar dhimbjet në këmbë tuaja. Masajoni këtë vaj në gjunjë tuaj dhe shikoni se si do të keni lehtësim të me një hershëm. Limoni Limoni është i pasur me acidin citrik që mund të ndimoj në largimin e dhimbjes të gjunjëve të këpersonat të cilët vuajnë nga artriti. Vaju liri Vaju liri trajton dhimbjen e gjunjëve dhe gjunjët e ojntur. Masajoni këtë vaj në këmbë tuaja për disa minuta dhe do të vëreni e lehtesim të me një hershëm. Turmerik Turmeriku apo kurkuma ka veti të shumëta anti-inflammatore që mund të ndimoj në dhimbje në gjunjëve. Lëngu i rushit Lëngu i rushit është i njohur për të ndihmuar në dhimbje në gjunjëve. Gjyshet tona nuk kanë pasur shumë jekime në kohën e tyre, por dinë se sin të shëroj në dhimbjet. Dhimbe të kockave dhe më konkretisht të gjunjëve zakonisht shkaktohen nga ndonjë lëndim apo dopsim i strukturës të kockave, duke përdoru ndonjë ilaq natural të cilin mund të përgetisni në shtëpi, ju mund të shpëtoni nga dhimbja, por gjisesi duhet të vizitoni një mjek nëse dhimbja nuk po ju kalon, përbër si tjan, kripe zez, bez ose robe trash, u dhe zime. Ngroa një kripën e zes në sobë, mbështilën i me një bez apo robë të trash pambuku, vendosën një në gju dhe kur të ftohet, hiqen një, pas taj një gjurin me limon, për sëritën një katër dit me radhë, po me këtë krip vetëm një herë në dit. Kurat naturale më të mira kundërdimbjeve të gjurit, Me kalimin e kohës, trupi i njëriut humbet forcën e vetë dhe bëhet më i brisht. Ky preken më let nga frakturat për shkak të vërstjërstive në lëvizdje. Pik takimi i kockave përbëhet nga ligament, tendina dhe kapilar të cilët veshin edhe muskujt. Gjuri në veçanti ti përbalet me shumë stres, sepse mundëson jo vetëm lëvizjen e pjesës së poshtë me të trupit, por edhe në banë pjesën e sipërme. Kupa e gjurit është ajo që ka nevoj për lubrifikim të vazhdueshëm në të kondur të preket nga inflamacioni. Dhimbet janë të forta dhe kryesir shkaktohen nga artriti, reumatisma, lëndimet, sëmundit imunitare, infekcionet, tendinat problematike, akumulimi acidit u rikët të tjerë, Për fatë të mirë ka shumë kura naturale kundër inflamacioni dhe dëmtimeve të ligamenteve të gjurit. Speci i kuq djegës Speci i kuq djegës është përdoru prej shekush kundër dhimbjeve. A i përmban ka që blokon transmituesit e dhimbjes në rrugën e tyre drejt trurit. Në përmjet lëkurës ka psa i cina ndalon fibrat e nervave, të ndjejnë dhimbje dhe të transmitojnë atë. Kapsa i cina parandalon shpërndarin e dhimbjes në zonat të tjera, uthula e molës. Si pas të dhënave, uthula e molës futet në lukur dhe shpërbën kristalet e acidi që formohen në kyqe. Acidi acetik zbut të dhimbje në tendinave dhe inflamacionit. Për mëtej, për uthula përmban shumë minerale si kalqumi, magnezi, kaliumi dhe fosfori. Vaj u liri Vaj u liri të shumë i dobishëm kundër inflamacionit, madje shërben edhe si vaj bartës i shkëllqyër. Gjengjefili Studimet kanë të reguar se aplikimi në lëkuri gjengjefilit Zbutë të dhimbe të osteroartritit brënda një jave. Gjengjefili nuk ka natyra agresive dhe ka aftësin të vënojë madje dhe të shmangë nevojën për përdorimin e trajtimeve më të vështira mjekësore. Kura naturale për dhimbe në kockave, gjuri dhe kyqeve, kjo recet pakson inflamacionin dhe zbut të dhimbjet e kockave dhe kyqeve tuaja. Kjo past bëhet duke përzdirë vaju liri, uthull, gjengë dhe specin djekës, Të gjithë këta përbërës luftojnë inflamacionin dhe nëse konsumohen si ushqim. Përbërësi që do t'ju duhen janë dy lukë gjele me spets djegës pluhur, një gotë me uthull molle ose mjafton njafton gjysë më gotë me vaj u liri e ngrohur. Si uthulla, ashtu edhe vaj u lirit bëjnë të njëjtin efekt, mda ju mund të zgjidhni si pas mundësive tuaja. Një copë e vogël gjëngjëfil të grirë hol. Përgatitja, ajo që farë duhet të bëni është që të përzieni uthullon ose bajnë u ullirit së bashku me spesin djegës dhe gjëngjëfilin e grirë. Përzieni mirë desa të formohet një past e mirë filtë. Vendose një atë në zonën e dhimbjes dyher në ditë dhe mbajeni për plot 20 minuta. Më pas, shpëllar një zonën dhe thajni me peshqir. Pjesën e mbetur të pastës mund të arruani në frigorifer, por për para që dhe aplikimi për zjeni dhe njëherë. Rekomandoj që dimbet e gjurit, kyqeve dhe kockave nuk duhet të neglizhohen. Prandaj, ndaj, para së të, të provon një qdo recet të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilohen një filimisht me mjekun tuaj, për të marrë trajtimet dhe medikamentet e duhura si pas nevojës. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët uaj. Falimin derit!